بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى الجميع الأنبياء الله والمرسلين. ما يمرنا الله تجيط مشيرشن مشيرتلوتي فالندريمت متسنشير طيام فر الله نمادرور باچا لبكيمت الله تشوفشن ببرفيت محمد i familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti të zgjedhur, dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët Allahut. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithë me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju. Në ajetin 23 të surës Nahl, Allahu i madhruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, La jarama anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbu al-mustakbirin. Ska dyshim se Allahu di gjithçka që ata fshehin dhe që shfaqin haptasi. Me të drejt ai pra Allahu nuk i do arrogantët mendje mëdhenjt. Për sot kem vendur të flasim për një prej sifateve më të këqija dhe një prej sëmundjeve të mëdha shpirtërore, që është arroganca. Islami ka ardhur të edukoj njeriun dhe të ndërtoj personalitetin e ti bazuar tek besimi dhe mirësia. Islami urdhëron gjithmonë për të mira dhe ndalon prej të këqijave. Kushdo që bën mirë, do të jetojë jetë të kënaqur në këtë dynjë dhe në ahiret në jetën tjetër. Kushdo që bën vepra të këqija dhe mbart morale të këqija, ai do të shkatërrojë veten si dhe do të dëmtoj të tjerët. Një prej moraleve të këqija, një prej sifateve dëmtuese, është edhe arroganca, kuptimi i së cilës është sjellje e vrazhë, e pakulturuar, qëndrim për buzës e mos përfillës kundrejt të tjerëve, trajtimi i të tjerëve me mendje mallësi e në mënyrë fyese. Koncepti i arrogancës në vetvete nuk është një koncept i ri, nuk është faqur në kohën tonë. Përkundrazi, arroganca është një çështje e vjetër dhe e lashtë sa vetë historia. Arroganca është një nga cilësit e dënueshme etike dhe morale. Edukatorët dhe dietarët e etikës dhe të moralit islam e kanë klasifikuar arrogancën si një nga tiparet shkatëruese të fesë. I dashur i zemrave tona, vule profetëve, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi, ka thënë, Allahu është i bukur dhe e do të bukurën. Arroganca, mendjemallësia, pra është refuzimi i të vërtetës dhe sjellja me arrogancë ndaj njerëzve. Imam Bakr, një prej imamet e Ahlibejtit, alaihim salam, ka thënë, lavdia i takon vetëm Allahut. Edhe kryelartësia i takon vetëm atij. Kushdo që dëshiron të krenohet, të krekoset pra para Allahut, Allahu do ta poshtrojë atë në xhehenem. Ndërsa në një transmetim nga Imam Sadiq a.s. thuhet, nuk do të hyjë në xhennet ai që në zemrën e tij ka qoftë
edhe një grinc arrogance apo mendje mallësie. Rreziku më i madh për një person vjen atëherë kur ai mbërthehet nga tirania dhe nga arroganca. Pra, kur ai njeri pra është i mbërthyer nga tirania dhe arroganca, ai është njeriu më i rrezikshëm. Arroganca është prej mëkateve të mëdha në Islam. Arroganca është mëkati i parë me të cilin u kundërshtua Allahu i Madhruar nga ana e Iblisit. Pra për shkak të arrogancës, mendjemallësisë, Iblisi kundërshtoi urdhën e Allahut. Arroganca është mëkati i parë me të cilin ju bë mëkat Allahut. Siç thot ajeti 34 i surës Bekare, në të cilin thuhet: Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin. Kur u tham engjujve, pra melekve, bëni sejdë para Ademit, ata u përullëm, përveç Iblisit, i cili refuzoi. U tregua arrogant, mendje madh, dhe u bë jo besimtar. Arroganca është në tre lloje. Lloji i parë është arroganca ndaj Allahut, krijuesit të gjithësisë. Shkaku i kësaj arrogance është padituria ndaj Allahut. Kjo lloj arrogance çon ose në mohimin e Allahut, Allahu na ruaj, ose në mosbindjen ndaj tij dhe në mos adhurimin e tij. Rreth kësaj, në jetin 60 të surës Ghafir, Allahu i Madhruar thot: me të vërtet, ata që të regohen arrogant, pra mendjemdhej, e nuk duan të më adhurojnë, do të hynë në xhehenem të poshtruar. Pra, kushdo që është arrogant ndaj Allahut, ai do të hyjë në xhehenem i poshtruar. Nuk i bën dëm Allahut, por i bën dëm vetes së tij. Prandaj të kemi kujdes. Ka shumë e shumë njerëz sot, për shkak të pushtetit, apo për shkak të disa mira, ose vazhdim euro, sillen me arrogancë ndaj Allahut, e harrojnë Allahun, e mohojnë Allahun, janë të pabindur ndaj Allahut. Mendojnë se Allahu ka nevojë për ata. Allahu nuk ka nevojë për askënd. Ai është i vetmi mjaftueshëm. Lloji i dytë i arrogancës është arroganca ndaj profetëve dhe të dërguar, të dërguarve. Duke mos ju bindur atyre, duke mos dëgjuar këshillat e tyre, duke i përgënjeshtruar ata dhe duke mos ose duke mohuar mesazhin e tyre. Dhe kjo pra është përsëri është një mëkat i madh, arroganca ndaj të dërguarve dhe profetëve, sepse Allahu i zgjodhi ata për udhëzimin e njerëzimit në rrugën e lumturisë, në rrugën e besimit, në rrugën e dritës, i dërgoj për t'i nxjerrë njerëzit nga errësira në dritë. Në jetin 53 të surës An'am, Allahu i Madhruar thotë: e ha ulai men Allahu alejhim min bejnina, val, këta janë ata prej nesh
që Allahu u ka dhuruar mirësi, pra që i ka dërguar profet, pa duke i thamë pra si me talje, me përbuzje, dhe lloji tret i arrogancës është arroganca ndaj njerëzve. Arroganti e shef veten e tij mbi të gjithë njerëzit. Kjo lloj arrogance është prej shkatërruesve. Sepse shkel dhe në përkëm të drejtat e tjerëve dhe të i kalon çdo kufi të njerëzillikut dhe të humanizmit. Pra arroganti nuk ka kufi. Për hir të interesit të tij, për hir të egos së tij, të unit të tij, ai pra shkel çdo lloj kufiri, ai shkel çdo lloj të drejte, nëpërkam çdo lloj të drejte. Prandaj duhet pra që ne të gjithë të jemi të kujdesshëm ndaj këtij sifati, ndaj kësaj cilësie shkatëruese. Të lutemi Allahut pra që ne të na ruaj nga arroganca, nga mendjemallësia, nga kryenërsia, nga kryelartësia e të tjerë. Arroganca, të dashur vëllezër dhe motra, është shkaku i shkatërimit të popujve të mëparshëm. Kurani i shenjtë jo më kot na përmend tregimet e popujve të mëparshëm, mënyrën e të jetuarit të tyre dhe fundin e dhemshëm të tyre. Dhe këtë e bën që të marrim mësime dhe të mos e pasojmë edhe ne siç e pasuan ata, për shkak të arrogancës së tyre. Në Kur'anin e shenjtë ka shumë ajete që na flasin për shkatërimin e popujve të kaluar, për shkak të arrogancës dhe mendjemallësisë së tyre ndaj Allahut, ndaj të dërguarve dhe ndaj të tjerëve, ndaj njerëzve. Për atyre popujve që u shkatruan për shkak të arrogancës, përmendim së pari populli Nuhut. Këtë popull asgjë nuk e pengoi të pranoj thirrjen e profetit Nuh dhe të dëgjoj këshillat e porosit e ti, përveç se arrogancës. Pra ishte arroganca ajo e cila i pengoi që t'i besojnë profetit Nuh dhe të dëgjojnë këshillat e Allahut, thirrjen e arsyjes dhe të logjikës dhe të natyrës së pastër. Në ajetin 7 të surës Nuh, Allahu i madhruar thot, sa herë, pra, në përmjet profetit Nuh, a.s. Sa herë që i thirrja për t'i falur ti ata, ata shtinin gishtëri në vesh dhe mbuloheshin me petkat e tyre duke këmbgulur në arrogancë. Pra sa herë që profeti Nuh i ftonte që Allahu t'i fal, pa të kërkojnë falje, të pendohen, të kthehen tek Allahu, ata mbyllnin veshët e tyre ose mbulonin veten e tyre me petë që të mos dëgjonin, dhe këtë e bënin nga arroganca. Por Allahu më pas pra i dënoi, i shkatëroi me atë tufanin e madh, me përmbytjen e madhe. Së dyti, populli i Adit,
Edhe ky popull për shkak të arrogancës atyre menduan se nuk kishte forcë më të madhe se forca e tyre. Dhe as fuqi më të madhe se fuqia e tyre. Kështu që arroganca i bëri ata që të harrojnë krijuesin fuqi plot. Burimin e të gjitha fuqive dhe të gjitha forcave. Në ajetet 15 dhe 16 të surës Fusilet, Allahu na thot për popullin e Adit, sa i përket popullit Ad, ata u treguan arrogant në tokë dhe pa kur farë të drejte, thoshim, kush është më i fortë se ne? Val, a nuk e dinin ata se Allahu që i kishte krijuar është më i fuqishëm se ata? Kështu, ata i mohuan shpallje tona. Dhe ne u dërguam atyre në ditët e fatkeqësisë erë të acartë, shumë të ftohtë, për ta shijuar dënimin poshtërues që në këtë jetë, ndërsa dënimi në jetën tjetër do të jetë edhe më poshtërues dhe askush nuk do t'i ndihmoj. Pra për shkak të arrogancës, Allahu pra e dënoi popullin e Adit me një erë shumë të ftohtë. Pa që në këtë dynja dhe përsëri ka dënim tjetër që e di Allahu pra në jetën tjetër. Dhe për popullit të tjerë që u ndëshkuan për arsye të arrogancës, ishte pra edhe faraoni me popullin e tij. Allahu i madhruar në surën Araf, në jetën 133 thotë, prandaj ne u dërguam atyre për mbytje, pra faraonit dhe popullit të tij, u dërguam atyre për mbytje, karkaleca, rriqëra, bretkoca dhe gjak, si shenja të qarta, por ata ishin arrogant dhe ishin popull keqbërës. Kurse në ajetet 65 dhe 66 të surës Shura, Shuaram falë, Allahu në sjaron shkatërimin e faraonit që ishte mbytja në det. Ku Allahu thot, wa anxejna Musa, wa men ma'hu e gjmajin, thumma agorakën al akharin. Musajnë dhe të gjitha ta që ishin më të, i shpëtuam, kurse të tjerët, faraonin dhe ushtarët e ti, i mbytëm në tetë. Pra, këto ishin disa nga shembujt e popujve të më parshëm, që u shkatëruan për shkak të arrogancës së tyre. Arroganca të dashur vëllezër dhe motra, është shkak i largimin nga feja Allahut. Dhe për këtë, në ajetin 126 të surës Araf, Allahu i madhruar thot, do të i largoj prej shenjave të mija ata që sillen si, që sillen me arrogancë, pra me ndjemallsi në tokë. Kështu që edhe kur të shohin çfarë do shenje, nuk do ta besojnë atë. Kur të shohin rrugën e drejtë, ata nuk do ta ndjekin atë. Dhe kur të shohin rrugën e gabuar, do të amarin atë, sepse ata nuk i besuan shpallje tona dhe nuk u kushtonin vëmendje atyre. Sa madhështor kjo ajet. Nëse thellohemi pak, në këtë ajet do të shohim që realiteti që ne jetojmë sot është i sqaruar pra në këtë ajet. Ka njerëz që shohin shenjat e Allahut dhe nuk besojnë. Ka njerëz pra që shohin rrugën e drejtë të Allahut nuk e ndjekin. Po shumica e njerëz kur shohin rrugën e gabuar e ndjekin dhe i shikojmë sot qartasi, haptasi. Kjo për shkak se ata pra nuk i besuan shpalljet e Allahut. Nuk e besuan Kur'anin. Dhe
nuk i kushtonin vëmendje atyre. Ndërkohë që Kurani është libri i jetës. Ta njerëz që ecin në rrugën e gabuar, mendojnë se Kurani pa i ka ikur koha. Kurani është fjala Allahut. Dhe do të qëndroj deri në fundin e kësaj jete. Kurani është libri i vetëm, kushtetuta e vetme që i siguron njerëzimit jetën e kënaqshme, qetësinë shpirtërore, shpëtimin nga devijimi dhe shpëtimin nga dënimi në jetën tjetër. Arroganca është shkak i hyrjes në zjarrin e xhehenemit, Allahu na ruaj. Dhe për këtë na flet ajeti 20 i surës A'raf, i surës Ahqaf, ku thuhet: ditën kur ata që kanë mohuar do të vihen para zjarrit, do t'i thuhet: ju keni shfrytzuar gjithë të mirat në jetën tuaj toksore dhe jeni kënaqur me to, pra në këtë jetë. Ndërsa sot do të dëshkoheni me dënim poshtrues, sepse keni qenë arrogant në tokë, pa kur farë të drejte dhe nuk i jeni bindur Allahut. Pra i keni shfrytzuar mirësitë, jeni kënaqur, por ama keni qenë arrogant, keni qenë mendjemllë, kryeneç, mos përfillës ndaj të tjerëve, përbuzës ndaj të tjerëve. Dhe sot, thot Allahu, pra në jetën tjetër, do të ndëshkoheni me dënim poshtrues, pra sepse keni qenë arrogant, me pak të drejt, arrogant nga ignoranca juve, nga padituria juve, dhe nuk i jeni bindur Allahut, por ju bindët iblisit, ju bindët egos tuaj, unit tuaj. Dhe kushdo që i bindët iblisit, ai do të ketë dënim poshtrues, nesër tek Allahu i Madhruar. Fundi i arrogantëve është xhehenemi. Për këtë na flet ajeti 72 i surës Zumar, në të cilin thuhet: qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha bi'sa mathwa al-mutakabbirin. Atyre u thuhet: hyni në portat e xhehenemit, ku do të qëndroni përgjithmonë. Pra arrogantëve u thuhet: hyni në portat e xhehenemit, ku do të qëndroni përgjithmonë. Sa vend i shëmtuar që është ai për arrogantët mendjemllëtë. Pra fundi i arrogantëve është xhehenemi, zjarri i xhehenemit. Aty do të jenë përgjithmonë, nuk dalin prej asaj. Ndërsa në ajetin 40 të surës A'raf, Allahu i Madhruar thot: Bismillahirrahmanirrahim, innal ladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha la tuftahu lahum abwabus samai wala yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyati wa kadhalika najzi al-mujrimin. Me të vërtet, atyre që i mohuan shenjat tona dhe u bën arrogant me ndjemdhejt ndaj tyre, ndaj shenjave të Allahut, nuk do t'u hapen pra dyert e qiellit dhe as që do të hynë në xhenet deri sa të kaloj dhe veje në vrimën e gjilpërës, dhe që është diçka e pamundur, nuk e shikojmë xhenetin kur. Kështu i ndëshkojmë pra në gjunahqarët, mëkatarët, sa shembulli bukur pra në këta jetë. Val, a hynë dhe veje të vrima gjilpërës? Asë edhe njëherë. Të tilë pra, e tilë do jetë gjendje pra edhe për arrogantët me ndjemlejt, nesër pra, në ditën e llogarisë. Kur nuk do të hynë në xhennet
ata do jetë para prej banorve të xhehenemit. Të dashur vëllezër dhe motra, të qëndrojmë sa më larg arrogancës dhe mendjemallësisë. Le të jemi të thjesht ndaj Allahut, të thjesht me njëri tjetrin, sepse thjesësia buron nga thjesësia buron dashuria, respekti dhe lumturia. Kurani i shejt në ajetin 88 të surës Hijr na urdhon dhe thot: "Wakhfidh janahaka lil mu'minin." Me besimtarët ji i thjesht. Qofshim të gjithë prej njerëzve të thjesht. Allahu na ruaj nga arroganca dhe nga mendjemallësia. Allahu ju ruaj ju, familjet tuaja, kudo që të jeni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet dhe mirësitë e Allahut qofshin mbi ju.